Arrestohet vëllai këngëtares së njohur dhe njëkohësisht banore e Big Brother VIP, ja çfarë akuza rëndojnë mbi të. Henry Haxhiraj është një nga personat e arrestuar ditën e sotme nga policia shqiptare. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ai është vëllai këngëtares së njohur ish banore Big Brother VIP Sheila Haxhiraj. Henry ka rënë në pranga ditën e sotme gjatë operacionit të koduar identiteti, të zhvilluar nga policia e Lezhës në bashkëpunim me departamentin e policisë kriminale, drejtorinë e forcës operacionale, së bashku me tre persona të tjerë. Haxhiraj dhe tre të tjerë akuzohen se janë pjesë e një rjeti që shërbente për prodhimin e dokumenteve të falsifikuara, mashtrimeve kompjuterike dhe dhënies ndihmë për kalimin e palishëm të kufijve. Katër të arrestuarit kanë përfituar shumë të ndryshme monetare që variojnë nga 500 deri në 3000 euro nga një shtetas i huaj, të cilin binin prej mashtrimit të këtij grupi. Gjatë operacionit u zbulua një laborator që dyshohet se shërbente për prodhimin e dokumentave të huaja, të identifikimit të dyshuara të falsifikuara dhe një ambient ku ushtroi aktiviteti dyshuar i mashtrimit kompjuterik ndaj shtetasve të huaj.